Unë gjej strehë te Zoti. Si mund t'i thoni shpirtit tim, ik në malin tënd si një zog i vogël. Sepse ja të pabesët nderin harkun e tyre, rregullojnë shigjetat mbi kordhës për t'i gjuajtur në errësirë kundër atyre që kanë të drejtë nga zemra. Kur themelet janë shkatërruar, çfarë mund të bëjë i drejti? Zoti është në tempullin e tij të shenjtë. Zoti ka fronin e tij në qiejt, sytë e tij shohin që pallat e tij vëzhgojnë bijtë e njerëzve. Zoti vë në provë të drejtin, por shpirti i tij urren të pabesin dhe atë që do dhunën. Ai do të bëjë që të bien mbi të pabesët leqe, zjarr, squfur dhe era zhuritëse. Kjo do të jetë pjesa nga kupa e tyre. Sepse Zoti është i drejtë, ai e do drejtësinë. Njerëzit e drejtë do të sodisin fytyrën e tij.